Leo Messi e pranon se nuk e ka mik Cristiano Ronaldon. Megjithatë, Argentinasi nuk ngurron ta pohoj se ka pasur respekt gjithmonë për portugezin. Sí, después fuera somos dos personas. Jashtë fushës jemi dy njerëz normal, nuk jemi miq, sepse nuk kemi kaluar kohë bashkë, por gjithmonë kemi pasur respekt të ndërsjellë. Këto komente Messi i bëri pas fitores së ekipit të tij ndaj Portos në kuadër të Kupës së Botës për klube. Por él, por la carrera Kam respekt dhe admiroj Cristiano Ronaldon për karrierën që ka pasur dhe ende po bën në nivele të larta. Dhjetëshi tutje shtoi se gara mes tyre ishte vetëm në fushë dhe gjithmonë kishin synuar më të mirën për skuadrat që përfaqësonin. Shënjestër.net.